Në vitin 2005 është hartuar një strategji parasimin pranë vizitan, dhe deputeti Veliu ka qenë atë kohë minister i arsimit, 2005-2015, dhe njëre prej temave të cilat janë diskutuar në atë kohë ka qenë braktisja e shkollave nga nxënës të shumë të cilat ka ndodhë gjatë Kosovës e pas luftës. Në atë kohë kam qenë edhe kryetari i komisionit parasim, dhe ne kemi vizituar pothuajse një numër të madh të shkollave në Republikën e Kosovës, dhe për habit time në një komunë ku mas pak të kam prit që braktisja nxënësve nga shkolla mund të jetë temë, ka qenë komuna Gjakovës. Jo vetëm nga shqiptarët, po nga vetë komuniteti i Rom. Në atë kohë në Gjakovë, një zonjë shqiptare, cila neve si deputet, sikur si ju presin juve, në ka prit në oborin e shtëpis, në ka thënë se kur po vjen vjeshta, ne nuk e dim a duhet i blejmë drut, tërshit, apo librat. Dhe argument kryesor ka qenë që praktisja e nxënësve nga shkolla po ndodhë ndër tjera shëllë përshkaqe financiare. Në këtë drejtim, ne kemë marë vendim 2008-ën, si qeveri që të blejmë tekstet shkollore falës, është ndarë bugjeti për ciklin nga viti i parë dhe në vitin e pestë, ju dhe në klasën e nëllën nuk janë blejë në vitin 2008, dhe janë siguru tekstet falës për gjithë nxënësit nga klasa parë dhe në klasën e pestë të ati vitin. Në vitin e dytë, në vitin 2009, janë siguruar tekstet falës nga viti parë dhe në vitin e dhe në klasën e 9, për komplet arsimin, parafilor. Po më intereson në kohën kur është diskutu sigurimi i libra falas në vitin 2008. A është mendua tërë që kjo mund bëhet me subvencionim, apo do të të kërkesa është që tishte e drejt për drejt, me blerje edhe sigurim të teksteve shkollore falas për të gjithë fëmijët. E di që ka qenë një revolucion, për shumë familje dhe për shumë fëmijë, sepse për herët parë në vitin 2008 fëmijët janë një barabartë, sepse gjithë janë furnizu me libra për njerën e krejtë Republikën e Kosovës. Zoti deputet Haxhiu, në atë kohë ka pas një traditë krejtë tjetër edhe politike dhe institucionale në Kosovë në 2008. Në atë rrëshë që nuk e kemë pas as i denë matë vogël që qeveria Republikës Kosovës mund të ndanë mjetë dhe prendrit për mes mjetëve mund shkën t'i përgjedhën librat vetë, edhe për shkaqet teknikën cilat ne kemë jetu në atë ko. Pra da ne kemë nu që mënyra ma mirë e sigurimit tekstëm shkollore falës është blerja tekstëm nga ministria, e cilat do t'i kushton të shumë apakë bugjetit, dhe cila do të ishte ma efikase se libra do të qoni në direkt në shkollë dhe nga shkolla më zanë se do të merë në librat. Në 2024-ën, sigurisht që prind nuk janë të njëtit ata që kanë qenë 2008-ën, se ka kalu një kohë, po edhe ma tutje 2024-ën në Republikën e Kosovës një pjesë njëzve që nuk merën me arsim, jo që i din ku janë librarit matë fornizune dhe matë mirat në komunat të caktuar, si dhe mos venet ma periferike, dhe ne kemë ndu si letësim sigurimin e tekstëm shkollore falas, unë është asë dhe kësaj dite si letësim nëse do të siguroshën direkt prej qeverisë. Qka unë mendoj që do të duhe i vërtet kuvendi Kosovës dhe mbi gjitha qeveria ta ketë parasysh, që në shtatorin e 2025-ës mos këtë qanta të cilën 2008-ën kanë qenë lajmë i mirë që janë bushën e me libra, po cilën 2024-ën, 25-ën shtator, do t'jenë qanta cilat realisht e bartën dhe një smartboard ose laptop. Me fjallë tjera, sigur se ne deputetet furnizohme me kompjutera dhe me laptop prej bugjetit të shtetit, do t'ishtë mirë dhe nxënësit e gjitha shkollave të Kosovës dhe numri t'yne po zvoglohet
të sigurohen me një laptop të njëjtë, dhe nëse neve na kryjnë punë për 4 vjet, 5 vjet, dikujt mund të kryjnë punë një laptop po ashtu për 5 vjet nga klasa parë në klasën e 5. Kur po tham këtë, po tham edhe me një dozë të një raporti personal me këtë temë. Në Shqipëri ka shkolla të cilat vetë se furnizohen me smartboarda dhe me libra elektronik. Në Maqedoninë e Verit ka shkolla sot të cilat furnizohen me laptopa dhe libra elektronik. Prandaj në vend të faleminderit profesor. Në vend të mënyrës se si po furnizohen aktualisht isha ka për me furnizuar me laptop. Faleminderit profesor. Kur ne kemi bërë këtë komision e temë për sumësimin e tekstit shkollor për vitin 2023, po më lejo vetëm lutem sepse lejo lutem deputete. Kur ne kemi kërkuar hetimin mbi sumësimin e teksteve shkollore për vitin 2023-2024, ja prej kërkesave të mund të parashtru se dishte edhe krahasimi me vitet para proke. Unë i falenderoj edhe kolegë deputetë që kanë insistu që t'juftojnë të gjithë ministrat e arsimit, sepse gati po thuj se kemi harru se kush e ka fillu këtë proces të teksteve shkollore, edhe po mendoj që i nëru ministrë ka njëre edhe harruet ajo që është bërë, dhe leja i nëru ministrë, unë nuk në të rrivas njëve. Am leja të përmëndaj, po. Am leja të përmëndaj. I ndërëm kretuar, i ndëgjova edhe pse pat për sëritjet pytjeve, jash temes, jash koherencës e ministrit, kur ka qenë, dhe pomenoj që tash, dhe pomenoj minister, shpeshherë harrohet njerëzit që i marrin iniciativa, edhe që marrin mendimet që lume, jo në amin tim personal që t'ju falendroj për këtë. Unë e kom bo një mirë njëgoje gati personal, le më ajepë si ministri i ko. Që ta se vërte? Falendroj për iniciativën, për suksesin. Po ta kështë po pak ma serioze, për të justifikume. Po kjo është për ministri më tjeste, për punën që ka bo. Ja për të mirë. Arsimi. Falenderit, falenderit. Kryeministër dhe ministër për pjesëmarrje, faleminderit për këtë shprehje tuaj.